A se ke pot këshiat për para? Shohen e kush je ti e kush janë tjerë. Normal, e shohen, e shohen. E shohen lojnat të tu. Oj Mari, oj Mari, hajde u lështoj Mari. Hajde mos rri vetëm që të, hajde. Hajde se na jena të bo filma Mari. Ai ta bën ka një film me Mari par zotën. Qa filma që jeni të bo ju, vetëm popullet se janë jeni do, se shi, jo janë në kamerë. Filmat se i ban të se nga zë të... S'kam pi uja, s'du me foj shumë se më thot goja, den, s'du me ja për njës pa vlerë, për njës që nuk m'interesojnë, nuk... Sa hopi goja me mu tho goja. Rio gosë, rio. Për njës pa vlerë, për njës të pa vlerë, nuk... Pa, i ti fut, dhe ti. Bravo. Se ti s'ky me qka merë është tjetër, s'ky qka kopesh me mu. Veç për Leon kopesh me mu. Ai ku top se i familjës flet? A, futet fejda me smije. Futet fejda me smije dhe Leos, apo, a? Se ku ke than, futet fejda, shkoj mas Leos, a? Futet e as, mune të mama marrë kërkosh, mua s'pejt as kërkosh. Vetëm kur du në lo, kur du në marrë, kur du në lo, kur du në marrë. Kur du në lo. Ta mësemi qikësi e njojt ma atë burin tënë? A, bravo. E, bravo. Që visene ti si shfëtëzën njërëzit e tu, e, kur ti shfëtëzësht njërëzit e tu, për të sene pozitiv, për sene televizive. U kam bërë ndërë. Une nuk e shfëtëzoj familjen teme, me thonë familja e me akishe këne a ne. I po u dy komente që aty dhe thaj kam bëndeja, se thaj diku shiko bëndeja. Po ti shifë se s't'flasin fare. Bravo. Edhe nga trego që i qikë si e njojt me Leon, se po e mbat fshet. Unë e mbat fshet? Sko që ka duhet i si e mjoftën e me Leon? Unë ja kam tregu disove se si e mjoftë me Leon. Mua më ka tregu. Ha Maria, ta kam tregu. E, që me bëndë e se dujnë me ditë gjithë se si e mjoftë? Pëjta dhe pak. Prit edhe pak. Po, pra do pres, do pres. Normal, do pres është edhe shumë biles. Në shtas do pres është shqyq, se nuk i dijet se qka nëzë. Se kush... Aji asë i jetë ashtë i dijet. O, po i ziu e ideal me ty, se ti sprit është asë mbahesh, edhe pse du me dalë kraun ty. I ziu e ideal. Ti asë sprit është asë mbahesh. Një orë ma banë mu, Marcella kam qenë edhe une si ti gjeloze shumë, edhe ma gjeloze se ti. A do me majtane, jo, du të mi majtane të vërtetës. Me qënë burë e më, une nuk i dalë zëtë. One me qënë burë e më, nuk i dalë zëtë. Une dalë zëtë vërtetës, nuk i dalë asë burë e më, kur shoqës asë kur kujnë. Ti gjelozon për Marijan e mba shoqën krau, una ti gjelozoj se bëdë shoqën. Kur kam gjelozoj, më fillem kam gjelozoj për Marijan, nuk gjelozoj për Marijan, una. Nuk gjelozoj, une gjelozoj për sene tja që ti asë nuk i din fore. Bravo, këte i gjelozoj e Vivian Prime duke fol për Marijan, aq shoqe e njëri e ti. Me fol, bret, kisha pak fëqi me fol. Shpune me fol se kisha myt me të forme. E na bo viktime se po e do shumë. Njës pa vlerë nuk jep dhe me endje. Po, ku e ke vlerën ti me gostis ti asë në loj vlerët, ti është vlerë ti me qenë uhu. Mësë dalë në prajmë me Valentinën, aman, mësë në gjërënë me Valentinën në prajmë, se zdo me jep dhe me endje që kam full me ty heqë. Po i hum nga ditë anë ditë pak të në bëhë njëri. A, një, uuuu, po mësën ti mua, kjo arti për Italia dhe mësu mu. Kja si për Italia me mësu ti mu vlerët, a e me zemra vogë, ku i kam mësu në vlerët, ku jam konu në... Po kërkotë të përgjitë është në situatë. Ti e kërkotë në për Italitë, në për rrugë, në për Italitë i kërku dikujna, diqka. Kam punu vetë në zemra e me, si kam kërku asë një moshkulli, diqka. Që kërkotë gjeshë... Ti, ti shka, ti. Hajde me hajde. He, ti po, me kone mirë si ndopi burit. Po e do shumë lisën, ti do jesh e nese që do e së... Unë s'du kërkan këto. Kërkan se du. One foli me gjithë, sukur foli me fejden, sukur kam foli me fillim, sukur foli me marin. One kërkan se du këto, se s'ka marrë për me dasht, kërkan se gjithë kundështori kam. Doj ti s'do asë vetën. Se du vetën, jo, valoj, shë që për zote të du vetën. Ti nuk e do vetën, hajtë shko që oj herë në për krevota, dhe me këse janë të të silë të këjtë kunder. Hajtë, hajtë, janë të të ardhë këjtë kunder. Jo, mus më bjenë, bjenë ty, aty atë të tëra. Ty të kërra që në fillim ftyra, po hajtë, bjenë apet, pet, pet, apet, apet vjenë. A vash, janë të tëra.